Përshëndetje dhe mirëdita nga Fan Club. Si çdo herë ne mbledhemi këtu për të folur mbi ngjarjet më të diskutuara të javës në shtëpinë më të përfolur dhe më të vëzhguar në të gjithë Shqipërinë. Jo vetëm kaq, por sot do të kemi gjithashtu të ftuar dikë që ju mezi po e prisni. Paktën shumica prej jush na kanë shkruar në rrjetet sociale kur do të vi ajo. Por përpara se ta prezantoj, ju do të njiheni me panelin i cili do të komentojë përgjatë gjithë programit për sot. Është Ermal Peçi. Përshëndetje, edhe unë po presa të. Këtu rallë për mallë. Faleminderit, kënaqësi shumë e madhe. Iva, si je? Mirë, faleminderit. Po më lër mua ta prezantoj Ivën. U zoom u prem këtu për 1 milion halle shqiptare, do bëjmë këtë klishen. Përshëndetje, kënaqësi. Je tipik prezantues televiziv. Do të thënë, vjen këtu dhe prezanton Ivën. Jam koloniar tani, më vjen keq. Se doli origjina. Ne veshë flasim për koloniarët që i përshëndesim. Jemi mbledhur një tufë koloniarësh këtu së bashku me Arba Gramon. Yes, edhe unë koloniare. Hello. Arba, mirëse erdhe. Faleminderit, faleminderit. Do të kemi shumë për diskutuar sot në fakt, sepse çfarë nuk ka ndodhur brenda shtëpisë së Big Brother, sa më shumë afrohemi tek finalja e madhe, aq më shumë edhe situatat koklaviten, aq më shumë situata shpërthejnë, aq më shumë debatet përkeqësohen ose jo. Gjithsesi në Crown Team të djatë do të qëndroj si gjithmonë opinionistja e cila të vërtetën e ka pa kompromis, por me shumë elegancë, Iva Tiço. Përshëndetje. Iva, si ka shumë të javë për ty? Një javë shumë e ngjeshur me dy spektakle që po na vjedhin dhe gjumin e natës tani, mbarojnë gjithmonë më vonë dhe atë pjesën tjetër të gjumit kam parë shumë herë në ëndër shumë nga personazhet e shtëpisë. Të lutem ne nga që i dëgjojmë, një herë madje isha edhe vetë brenda. Të lutem më trego. Më trego diçka. Freudi do kishte shumë punë me mua, jam e sigurt, por mendoj që është një situatë, si ishe ti brenda shtëpisë. Ta dimë se ke fjetur për herë të fundit në ëndër. Po ziesh. Po ziesh. Me kë po ziesh? Po ziesha me të gjithë. Po ziesha me të gjithë edhe kisha gjithkohës të merri në bobo po dal në televizor. Dhe tani kuptoj e kam kuptuar gjithë mund, por mendoj që ata që janë brënda është spektakli më i vështirë, është spektakli më i vështirë. Unë mendoj her pasere, ne bëjmë këto emisione, bëjmë këto transmitime direkte, 3 orë në një transmitim direkt, ka një adrenalinë, na duhen 2-3 orë të marim veten, të flasim me njerëz, të pim diçka sa po dalim që këtu, e imagjinon ata njerëz që kanë 4 muaj, që janë 24 orë live. Këto ëndra që thua ti Dorina, do zihesh mbretresha e kuzhinës me mbretin e kuzhinës në Big në ëndrat e tua me Ilirin. Aty ishte sigurt, për atë do ishte një nga gjërat që do zihesha, më shumë do ishte kuzhina. Unë i thashtë dhe pak më përpara, të gjithë e presim tashmë prej disa ditësh që tjetë në Fan Club, ka qenë absolutisht një nga konkurentet më të përfolura të këti edicionit të parë të Big Brother VIP, ndjeki momentet më të bukura të Beatrix Ramosaj.
ishin disa prej momenteve më kulmore të Beatrix Ramosaj brenda shtëpisë së Big Brother, në fakt që kur ka dalë nga ajo shtëpi, ne i kishim premtuar njëra tjetrës që shumë shpejt do të shiheshim në Fan Club dhe të dyja e mbam premtimin. Beatrix Ramosaj. Përshëndetje. Si ndiheshi ishe këto pamje, Trix? Pa tjetër janë pjesët më të bukra, momentet më të bukra që unë kam kaluar aty brenda dhe kam shumë mallë. Për të gjithë banorët më mungojnë shumë, ata ishin, janë bërë si familje për mua, jam shumë e fatë sepse dashurinë ma kanë dhënë gjithmonë pa kushte, gjithmonë kanë qëndru afër në momentet më të vështira dhe duke edhe në fund, momentin e fundit që unë me zi po ndasha nga ata sepse jam lidhur pa fundësisht, shpirtërisht dhe i konsideroj shumë, shumë të afërm edhe jam shumë e lumtur që i kam pas në çdo hap. Po, ai shumë sa u emocionua Triksa me që jemi afër, a mund ta fusim prapë në shtëpi? Se Triksa ishte gati më futni në shtëpi. Po duhet ta pyesim nëse do ta bëni si ofertë të rifutesh në shtëpi? Se dojna e ka të pushtete, Jori, këto, asnjëri nuk ka pushtet më shumë se Big Brother. Triksa, sigurisht që ti pati një rrugëtim i cili tregoi shumë aspekte të tuat, ke qenë një vajzë shumë e guximshme brenda shtëpisë së Big Brother. A që unë dua të të pyesësh që në momentin që ti ke dalë nga ajo shtëpi, si kanë qenë për ty etapat deri sot që flasim? Kam kaluar disa faza pas daljes. Faza e parë kam qenë shumë e inatosur me veten time, e inatosur se si i kisha përjetuar gjërat aty brënda, e inatosur që e kisha ndrydhur veten aqë shumë emocionalisht në gjitha format e mundshme, isha futur në një botë shumë të errët, në atë gjëndje nuk kisha më fuqi as të flisja, as të mendoja pak më pozitivisht. Pastaj faza dytë ka qenë faza që unë po i vejam peshore gjithë gjërat e mira dhe të këqijat dhe aty e kuptova që realisht kishte më shumë gjëra më të mira për mua. Edhe u qetësova, isha më e qetë, po që ditët e para kanë qenë vërtet shumë shumë të vështira për mua. Kam qenë empirë komplet. Kisha shumë vështirësi, isha prezente në moment të lidhesha me realitetin që ai rrugtim kishte mbaruar dhe unë isha në shtëpinë time, me familjen time. Edhe isha gjithkohës, isha para televizorit, i shifja, më dukej shumë çuditshëm. Që nuk isha aty brënda. Po tani, aktualisht ishe? Ishe banorët? Këto jam shkëputur shumë, sepse gjërat që kisha kërkuar më shumë gjatë qëndrimit tim brënda, pa diskutim, kanë qenë mami, vllai, Bella. Edhe po e shifja vetën që, okej, unë kisha dalë dhe s'po arria do të shijoja. Ishte gjëja që unë kisha dashur më shumë edhe prandaj vendosa të shkëputesha, sepse rrugtimi im kishte mbaruar, pa diskutim që mund... Kur e shof për Donaldin edhe për pjesën tjetër të banorëve, po shumë pak, shumë pak. Të ka marrë malli për Donaldin? Po, shumë, pa diskutim. Unë e shof edhe emocionohem shumë kur e shof që dhe ato e merë malli, bën ato... E për reagimin që bëri për këngën? Po, e pash. Këtë gjej këngën? E mbaj mend si tani, u emocionova jashtë mase shumë, po më dridhej gjithë trupit dhe kur i shifja që u mbushën me lotë dhe ai Monika, gocat, unë qaja bashkë me ata. Apo e prisi ti me shumë emocione se kënga doli, u bë virale, është nga më e klikuara në YouTube, po nuk ishte luajtur në shtëpinë e Bigut. Po e prisi ti po ashtu si ne aman luajmë këngën Donaldit? Nuk ka qenë. Si ishte ky moment surprizë? Nuk ka qenë ai qëllimi. Unë edhe gjatë kohës që është krijuar kënga kam qenë shumë empirë. Edhe thjesht gjëja që unë mund të bëja në ato momente, vllai im Albani më ka marrë. Tha, okej, ti rri që rri, tha, me ndushe me i shef këta. Tha, hajde kështu, me ndushe më rrim në studio. Edhe kër i ka ty, kisha një ndjesi komplet tjetër, edhe një lirë shmëri, edhe jemi ullë,
unë tregoja se si jam djerë, dhe ai pa diskutim më kanë ndihmuar shumë. E kemi shkruajt këngën, po në asnjë moment nuk ka qenë e planifikuar që unë ta bëj. Kënga doli, ai kishte të kuriozitet si do reagoj Donaldi. Kënga doli, nuk po them që ai kishte planifikuar. Ai ishte emocionuar se do e presi Donaldi këtë kohë. Nuk e bura në diskutim që ka ardhur shumë natyrale. Gjëja që kemi jetu bashkë dhe më mirë se ai s'mund ta kuptoj askush tjetër. Edhe më vjen mirë që ka qenë edhe si motiv për të dhe kërkon vazhdimisht. Për të dhënë fuqi. Po, ma dje tha dhe frazën që për mua, nuk është thjesht një këngë, për mua është një film. Një film, e po. E tha. Cila është fraza që ty të pëlqen më shumë, që e ke më shumë për zemër nga jo këngë? Pa tjetër është fraza që ne kuptoheshim me sy. Ajo është fraza më e magjishme, sepse duke qenë gjithkohës në presionin e kamerave, duke ditur që unë mund të thoja diçka më shumë edhe e dija që çdo situatë aty, si që e din gjithë përdoret, edhe nga pamundësia për të folur, kuptoheshim shumë mirë me sy. Ndonjëherë nuk ka nevojë për fjalë. Trix. Shikimi flet më shumë se sa çdo gjë tjetër. Cili ka qenë ai moment që ti ke thënë, unë e pëlqej këtë djalë, që është bërë një klik brënda teje? Donaldin kam pas, do me thënë, vite që e njofë si figurë, po në asnjë moment nuk kam pas në do një mendim pozitiv ose negativ. Tjesht e njifja. Neutral. Po. Edhe kur jam futur në shpi, njerëzit që jam afru më shumë kanë qenë Semi dhe Donaldi, duke qenë se Semin e kam pas, e kemi bërë liceum bashkë, shkollën. Edhe më ka hecë gjithmonë mua beti me ta, batutat, shakat, bënim shumë lojra, po kisha kriju një simpati si njeri, po në asnjë moment që të thoja që mund ta kem qef, ose thjesht e ke parasysh kur ke kimitë, të cënë mua beti. Edhe thjesht ja. Ndodhë, gjërat rjetin. Ishte dalja e Semit që ta afroj se të pak të në rjetë është komentuar, është dukur, si kur juve e kishit, edhe disa nga konkurentët që kanë dalë, kanë thënë, nuk e mbaj mund të energjin, ishte një shpër, një mes të dyve, por ishte Semi që e pengonte, dhe dalja e saj pastaj si kur ju ndezi. Neve ishim ne, që kemi nejtë bashkë dhe kemi qenë bukur të afruar, ka qenë, se javët e fundit Semi kishte fillu, nuk është se rritë gjithkohës me Donaldin. Po, pas dalje Semit, banorët e tjerë po në ngasmonin shumë, sepse Semi nuk ishte dhe ngella vetëm unë me Donaldin, edhe na kanë ngacmuar gjithkohës, edhe ajo gjë ishte shumë e sikletshme në fillim. Ishin fjalët e tyre që ta sollën në mendje që ky çuni ndoshta më pëlqen apo të lindi ty. Se ndonjëherë mjafton edhe ngacmimet e të tjerëve që ti fillon dhe mendon. Po, shumë e sikletshme, por që e kisha qef. Do të thonë në ato momente e kisha kuptuar që e kisha një farë pëlqimi, një farë. Mua më ka ngelur në mend një fjalë e jotja që më prek sa herë dëgjoj e pash edhe aty që nëse ai ma jep dorën unë do hidhem bashkë me të. Kur e ndjeve që pa nëse do ta jepte dorën ti do hidheshe? E kam ndier në momentin që e kam thënë, në momentin që unë i dija shumë mirë ndjenjat e mia dhe patjetër e ndjen edhe nga ana e tij që ndjen njësoj si unë edhe kur e ke këtë dashurin, unë si njeri, unë si artiste, unë i përjetoj gjërat akoma më shumë. Nuk du të them se sa një njeri thjesht, po jam shumë emocionale dhe për këto gjëra jetoj, për këto ndjesit edhe... Mua kjo më ka pëlqyrë në fakt gjithmonë, këtë Triksa. Farba. Dhe jam dashuru me Triksa në momentin që ka qënë, se e shikonim gjithmonë si të brisht, kështu nuk fletë shumë e tjera, por, kur ka ardhë mua beti për Donaldin, ka thënë një gjë, nuk kam frikë të dashuroj. Dhe nuk kam frikë të dashuroj para gjithë shqiptarve. Dhe si doj që mund të vinin gjërat, se sigurisht që ajo dinte dhe bisedat të tjera, apo historitë të tjera që përpara, dhe për mua forca e femrave, dhe forca e çdo njeriu, sot e kësaj dite, këtu duhet të fokusohet, dhe kjo është më më rëndësi. Do me thënë të thuash që pavarësisht se çfarë mund të ndodhi më mbrapa, pavarësisht formatit ku jam, që është shumë i vështirë, pavarësisht që më shohin me miliona sy, unë prapë po e ndjeva këtë gjë, unë kshu e ndjej dhe pikë mbaroj. Dhe e shikoj dhe tani në klip, mbase jo shumë
jo shumë e gjuhën e folur, se ne duam gjithmonë që njerëzit të flasin, të artikulojnë, që t'i thonë gjërat, që të bëjnë deklarata, që të bëjnë ku diun. Po dhe body language. Po janë sytë kësaj gocës që unë e shifja gjithë kohës aty dhe thonë çdo gjë. E kupton, është mënyra se si e shikonte, domethënë, imagjino ra shumë dashuri me Donaldin duke Patrikën si e shikonte. Jo po. Që e pash tani klipin dhe isha, "Ua, më mori mua malli për një shtëpi që kupton s'kam çfarë." Kjo është deklaratë shumë e fortë dhe Patrika reagon si qytetare, thotë, "Po, mund ta dashurosh live në ekran sa më herë." Nuk, jo, po që jo. E kam fjallën që është ka që shprehur në format të tjera, pas të ka dhe të balja, shifa. Duke kur është emocionuar. E kupton? Po disa shumë të thot kjo gjë, disa shumë të prek kjo gjë, se do mos kur e shef nga ekranin, ne sa aqë mund të... Arba, ne edhim se qëfar ndodhë të ndërko jashtë, sigurisht që ishte një zgjedhje fort dashurie, që u komentua shumë në rjetë. Po, për të duat apyës, në fakt, për të janë kurioze, se Patrika vinte nga jashtë, e kishe nuhatur, e mendoje kur ishe, kur po krijoje këtë lidhje me Donaldin, se qëfar uragani mund ndodhë të jashtë të pisë të Big Brother? Duke njërë publikon, duke njërë fansat si këtu dhe jashtë ndodhë. Fansat lidhen me idet e qifteve dhe sot e kësaj dite ke për shembul qifte që janë darë vite për para dhe ata vazhdojnë e kanë atë shpresën. Kjo gjëja, unë këtë gjënë e kisha menduar, e dhja që do kishte njerës që nuk do ta pëlqenin lidhjen time me Donaldin, po që nuk e kisha marrë me mëndë që do ishte në për masa kaq të mëdhaja. Po ka dhe një moment tjetër që Patrika tregoi vërtet atë vajzën e dashuruar, që momentin që e mori dorën, që thot Iva dhe të dy emocionuan, vendosi thjesht ta shijoj. Mbaj mend që erdhi posteri me datën që u diskutua shumë, dhe Patrika i thoshte, no babe, mos më rakos. Po, kjo është një gjë që duat ta diskutoj. Publikut i bëri shumë përshtypje qetësia jote, që është për të vlerësuar në fakt, që ti nuk e ngarkove prap veten me një histori të shkuar, që ti ishe në DNI, por i jepje dhe atij njeriu forcë për të thënë që babe, unë nuk mërzitem, unë jam këtu. Po, e shkuara askujt nuk fshihet, e shkuara është një gjë që ti bjen paqe me atë gjënë, dhe unë ashtu e kam reflektuar si janë bjerë. Jo, kjo qytetarie, komplimente, po publiku me zje ka përdinte se ne jemi mësuar të zjemi e të prijemi për ishat edhe për historite e shkuara. Jo, sigurisht që nuk është, do më thënë, kam përshtypjen se pa tjetër, Patrika aty ka pa diskutim, ka reaguar me një maturi absolute, edhe ka shi partnerit të saj, por ajo që unë jam kurioze të di, pasi ka kaluar, ti a u lëndove? A u lëndua? Nuk e kam menduar, jam munduar të mos e mendojmë, thjesht. Po kur dole jashtë që pe kush e kishte organizuar, jashtë u diskutua shumë ai moment i kalimit të banderolave, u quaj dhe një shaka shumë e keqe, apo një mbështetje pa kuptim. Si u ndjeve kur mësove që një prej organizatorve ishte Kledi? Të lëndoi Kledi? Kam dëgjuar plot teori, një nga teorit kanë thënë që Kledi sa po e mori vesh është larguar, nuk e di sigurt se kam dëgjuar shumë lloj muhabetesh, po që po ta me në qoftë se realisht ka qenë aty, më vjen keq se disa puntata më vonë pasi ai ka dalë, po thoshte që unë kam ndryshuar mendim për Donaldin, nëse ai është i lumtur. Edhe ty të priti shumë mirë në studio, për këtë po, them, kur pe pastaj komentet që ishte ai një nga organizatorët. Po, dita pak, thash, okej, në qoftë se ky realisht e ka bërë këtë gjën dhe pastaj erdhi dhe më përqafoi, sepse unë sa po kisha dalë, nuk kisha asë një lojë informacioni, dhe në qoftë se ti e ke bërat gjënë dhe më përqafon qëfar njeri ju jetë ti. Po jam mundu mos, se cilë gjithë kush për vete, mua nuk më ndryshon. Ke folur me to apo me dikë tjetër? Ke folur me Kledin më pas? Jo, një munduar të sqarohesh? Jo. A jeti Patrika një njëri që do të dish kush i bën këto gjëra, kush ma prishin muajin e mjaltit, apo jeti njëri i pak që thjesht do të shiosh atë që pëndjen? Unë thjesht po shioj atë që pëndjej, po merem shumë me vetën time, po me këngë, po që njerëzit do bëjnë njerëzit do bënë punën e vetë, pa tjetër, si doj që t'ishte. Ta shi, ky ishte e ishi këtu, ka pas momentet të tjera që është diskutuar e kundur ta, gjithdo moment do diskutohet. Pa tjetër, gjithë kush i ka opinionet e veta. Le që mardonja si që flitet gjithmonë, sepse dhe unë nuk është se jam afer as jetës Donaldit, as të dikuj tjetër që të di biseda nga afer, por një mardonja që kam baruar për i ca kohësh,
nuk e kuptoj pse mund të mund diskutohet Triksa si një person që futet në mes të një gjëje. E para një herë në mes të një gjëje nuk futet askush ku ka vend, ku s'ka vend. Po pati vend midis dy personave, mund të futet dikush tjetër dhe duhet njëri nga këta që janë në çift ta lejoj. Po nuk pati vend, nuk futet dot asnjë, as Triksa dhe let vi edhe Beyoncé dhe ku diun kush të doje. Nuk futet dot. Kështu që kjo gjëja u ofrua dhe nga pala tjetër dhe e ka shijuar, ka bërë aq mirë që e ka shijuar. Nuk e di, domethënë. Nuk e di. Tanë nuk kam vetëm një merak. Dhe s'ke vrarë mundje për lojën fare, thjesht ke shijuar atë gjën tënde. Tani kam vetëm një merak. Duke parë që Triksa është shumë emotive, është artiste dhe njerëzit artistë janë gjithmonë emotiv, janë lunatik, mbyllen në guaskën e vet, ndodh me shumë artist. Tani unë shoh që ajo flet, emocionohet, dridhet edhe them. Kam çik ftohtë dy. Po unë të shisja tani një rje emotiv, ti thua kam sot. Po duke njohur natyrën tënde shumë të ndjeshme. A mendon që kjo historie, që shqiptarët do merren gjithmonë, aq më tepër që jeni personazhe publik, do të bëhet her pas here deja vu në lidhjen tënde? Ke një merak dhe një frikë që ndoshta ky personazh dhe kjo histori do të bëjë deja vu? Personalisht nuk e përjetoj aq shumë, edhe njerëzit këtë punë kanë gjithmonë do flasin. I vetmi përjetim, i vetmi shqetësim që kam edhe kam pas ka qenë për mamin tim, sepse ajo është përballur me gjitha komentet, reagimet nga më të këqijat, vetëm për atë është i vetmi farë që unë por edhe me komente shumë të bukura, Triksa, dhe me një mbështetje të paktën të vajzave të televizionit, dhe mendoj që kjo është diçka që ti duhet ta vlerësosh dhe të të bëjë shumë mirë, sepse pak edhe aty brenda në shtëpi, unë të shija një personazh, pam dhe tani në klip, shumë të përkëdhelur, u gjete disa mama të tjera që të përqafuan, në publik të duan gjithashtu, kështu që... Ja, ajo që marrë pa diskutim, Triksa, është që ti ke bërë, ke ndjekur zemrën, nga fillimi në fund, kjo të bën nderë, nuk je nga ato vajza që i bën gjërat fsheurazi, nuk je nga ato vajza që fshihesh cepave për të krijuar situata caktuara, je një vajzë del ball situatave dhe ashtu. Jo, ka marr kohën time, e ka marr vetëm për të përpunuar emocionet edhe se si isha ndjerë aty brenda, që pse isha fut aq në një botë aq të errët. Edhe ndërkohë kur dola e pash që ishte okej, nuk ishte aq keq, unë kam marrë... Kush të bëri të ndjeshe? Kishe aq keq, po, Triksa. Se të gjithë e menduam, pse Triksa po mërzitet kaj shumë, po është e vërtet. Ishte marrë sinjale që të ka mërzit? Nga banorët e rinë pa diskutim, që në fillim janë afru duke më dhënë, duke me sytë të mbushur me lotë, këshu që gjas me situata për jashtë është shumë keqë. Të mesajë që Arbana thot me të drejtë që ndikojnë. Pastaj, unë edhe Donaldi kemi qenë qifti që s'kemi marra shumë mesajë, parashuta, bluze, e di që mund tjetë që sharake kur e thua se është tjesht një... Po për ne vatu i brënda ka qenë shumë e rëndësishme dhe në moment që unë e shifja që jam djerë si kur nuk isha njeri për jashtë, jam djerë si kur nuk na donin, jam djerë shumë keqë. Shiko, është shumë presioni madhe, le të mendojmë si kur mos jesh fare brënda dhe mos kemi atë presionin psikologjik që unë asë nuk e imaginoj do të se si jetojnë ata aty brënda, por imagino si kur t'jesh jashtë dhe t'jesh në një dashurit të re, okej? Dhe të vjen në një moment një gjë me një banderol që është ditëlindja e ishtë të dashurë të ati që je. Pastaj presionin nga jashtë, pritë, është e vërtet, së është e vërtet, okej, unë nuk di një gjë, po njëri u dhe i mendon këto, sa do zgjasi, po si kur mos zgjasi, si do ndihem unë pastaj, po komentet e njerëzve, e kupton, është shumë e vështirë, me gjitha të është mëse normale, unë se kuptoj, është një... Ishte një histori dashurie, është një histori dashurie, se si shkon është puna e tyre të dyve, nuk ka pëse merin asë nëri. Se duhet të bëhen baste publike, sa do zgjasi dhe a do ndajem, ku jeta është surpriz gjdo sekund. Se duhet këtë një bas publik, a do jenë këta bashka, a do jenë bashka, po pse ta pysim Triksën, a me ndonë se do jenë një ajo e do, a i e do, dhe ta duan një rritë të një motiv për personaje publike. Përsa ko janë personaje publike, do komentohen njërë si të duan të të dinë. Po kjo presioni për t'i thënë Triksës, a me që a i të do, mua më duket shumë nonsens. Kam përshtypjen që Triksa... Kjo presioni për të pjitur atë... Jo, është ka zeqë me fare se me i pyta të da që ka një partner për i sakorë, dhe ti thush, a me që a i të do, të ngele njërë, do të më këtë. Ka vajtur 2.000 lek nafta, nuk thot njëri nga shko 2.000 lek nafta, hajde pysim Triksën, a e do, vla, e do. Kure fjallë janë vetët Big Brother VIP, kështu që mos nga gatroni me temat të tjera. Beatrix, ajo që mundua të pyes është, si ke kontaktet me ish banorët, ke folur? Kam kontaktuar me Dagzin pak, me Antonellën,
me tjerët nuk kam pas kontakt. Me Exonën kam bisedu pak, më ka kontaktu ditën që ka dalë. Dhe kaq. Kështu që ke patur pak mundësi të flasësh me disa prej tyre. Ndërkohë, një tjetër frazë që nëna ka bërë përshtypje kur ti ke qenë gati për të dalë nga shtëpia Big Brother, ka qenë ajo e Donaldit që tha, "E ke Romeon aty për çdo gjë." Ke folur me Romeon? Po, më ka kontaktuar, kemi fol, janë interesuar gjithkohës për gjendjen time, i falenderoj shumë. Cili është mendimi i ti për raportin me Donaldin? Më ka thënë shumë kuraj, më ka thënë unë e kam pasë si ai ndihet me ty, bëu edhe ti efort, po mua më erdhi kështu se përjetojnë edhe ata akoma më shumë qëndrimin atij, të thash si është, se ishte periudha që do futej vllai vet për surprizë, thash që t'i japi sa më shumë dashuri, sepse vetëm për atë ka nevojë. Se kur mundohesh nga jashtë me dhënë ndonjë mesazh ndonjëherë, ajo gjëja t'jep më shumë presion, duke qenë se e kam përjetuar vet. Për shembull, kur ka artezi, ajo mund të thosh, ka thënë gjëra shumë të mira, po kur je aty brenda nga presioni, ua, se ma zonë e fikë, ua, do të mirë që e kemi Beatrixën këtu, do të bëj pyetjen që do të dinë gjithë publiku, që në momentin që u fut Alberia aty të gjithë, kishë një pikë pyetje shumë të madhe, çfarë të tha Alberia në vesh? Tezja... A mund me e thuash? Po gjëra shumë... Unë thash të do më thoshte, u fika njerë, thash se jemi mikrofona e kështu normal një ju jotë. Triksa thas gjo, u herët të regulohu, laj flokë, kujdes, dhe më lasi pëmë. Unë thash, po për që kam bo, kujdes. Që u herët, laj flokë, nuk ti do me. Ti të bised, mama, shteze, duku mirë, lyhe u pak. Unë isha njëri u që mba është a gjithë kohës regulohesh, a thash që kam bo. Për zotë. Me që jemi të këto gjëra që thuen në vesh, që në emisionit tënë thuen në shesh, është formula jote kjo. Ajo që farë të tha Romeo, diskutua dhe ti e sjarove dhe jeni takuar. Por në cili moment ti ke Antigonën, që e përshëndesim, ke Albanin, ke njëzit e zemërës, po a ka një moment që ti mund të amarësh dhe për që farë mund të amarësh Romeon, ose ka diçka që ndanë vetëm e Romeon? Jo, nuk kam diçka që... Nuk e, okej. Kam pas pa diskutim, po tani deri sa të dalë... Tani mami mbi të gjitha të lutëm për malë. Po ka disa gjëra që i ndam me disa me të tjera. Kam kushërira që më ka qëndru shumë afer. Unë nisa me ato fjalin, e di shumë mirë që janë njëzit e zemrës, por... Por që një mendim për surprizën, për diçka, po aqë... Ishe në djeni për surprizën me Karafila, me helikopterin? Jo, nuk kam djeni. Nuk ishe në djeni? Jo. Okej. Po shumë surprizën bukur ishte shumë. Kur pama të Karafilat me ndua, mos ishte Triksa. U thash po njërë, po i dhe Triksa nga helikopterin me ndonë. Po të madhër ma, që mos shumë dramatik. Atë surprizja presë për shumë Valentino në këtë rast. Po fillon, po vujme dhe... Po me banorët e tjerë, me që nëse ishim të banorët e tjerë, me Sarën, ke pasur kontakt apo... Ditët e para, kur kam dalë, ka kontaktuar me mamin, vetëm me mamin. Sepse dhe aty blonda patët letë themi një loj për plasje që është diskutuar gjatë, ishte keq kuptim, apo ti me ndoje me të vërtet që Sara po merte një pjesë të... është normale, kur ti dashuron diko dhe të ndash vëmëndjen që ofte dhe të marri pak nga koha jote, është shumë reagim normal, nuk po të paragjykoj. Unë kam pa një pjesë, më duket se këtu ka qenë intervista, që tha Beatrix ta gjelozonte për marrëdhënien time me Donaldin. Ngella, nuk e prisja nga Sara, realisht sepse unë Donaldin asë një moment nuk e kam kufizu dhe gjithashtu Sarën, shoqja i me krevatit, kam da shumë gjera me të, po në kur i shifja që bënin shakat, sepse me ato shakat jemi njoft, ishte gjëja jonë edhe në asë një moment. Po pëse kam parë gocat këshu, se edhe gjej Sara të premte në programin tim të pasdhitjat, apo që e pasdhitës, ta që unë, u stepa për të afruar me Donaldin, ishte intervista e të premte, sepse ndjeva që Triksa ishte gjeloze, ndaj me dhe gocave. Se të kam parë gocat kaq teritoriale, ndoshta posesive ndaj Donaldin? Jo, unë i kam thënë atit, unë shqetësosha në momentin, në momentin që nuk e shifja atë duke buzqeshur dhe duke i bëgë të shakat, a i është shqetësimi imi vetëm dhe gjithmonë jam mundu që
ta bëja me qesh. Mos i ke dhënë ti ndonjë shikim vrastar gocave kur janë afruar? Na i bën një shikim vrastar tani, jo? Unë jam njëri shumë i afrushëm, jam shumë me shoqërushme. Ku bëndot shikim vrastar me Triksave të duash? Ju kam qëndruar shumë afër, biles me që e përmendët back zonën. Unë i kam thënë asaj, që në fillim unë kam qenë shumë e afrushme me të. Ajo në prime, thoshte që ti më ke mbajtur, thoshte mua distancë. Ndërkohë që ajo e kishte kriju atë distancimin me mua. Dhe thoshte unë nuk porri, thoshte me Donaldin prej teje, thoshte. Ndërkohë që ajo rrinte gjithkohës me Donaldin. Vetëm i thonë qatë do tjetër do t'i hidhësh në qafë. Se s'po t'kuptoj, se nuk është se nga ana ime unë në asë një moment nuk e kam kufizu. Asë një moment. Triks, për para se të shkuputemi nga këtë pjesë, jemi realisht në limite. Ermal, unë duhet të të bëj një pyetje, nëse do të kisha mundësi ta ktheje mbrapa si një shërit filmi, eksperiencën tënde në Big Brother VIP, qëfar do të ndryshoje? Gjdo hapë që kam bërë, se si e kam jetuar, nuk bëhem pishman për asë gjë. E vetëmja gjë që më... që do doja të kisha ndryshuar, ka qenë... sinjalet që më kanë dhënë vajzat, nuk do doja ti kisha marrë aq afër zemrës dhe do doja ta kisha shijuar më shumë. E vetëmja gjë ajo ka qenë. Që të pas kanë lënduar, dashë pa dashë të kanë mbyllur brenda vetes, ëh? Këto mesazhet e gocave. Më kanë lënduar shumë patjetër, unë nuk kisha në gjendje më. Ma thuaj me kë e ke, a moj goca që keni bërë e Triksës, me kë e ke tani? Vetëm për atë pjesë mërzitem që isha fut, i ndrydha komplet ndjenjat e mia, nuk flisja më, nuk më kanë ndikuar shumë keq ajo gjëja. Triks, a mendon se ti kanë thënë këto sinjale për të të ndihmuar apo për të të prishur në çik punë brenda lojës? Po duke i thënë se i thonin Donaldit shif lojën tate, shif këtë nga ana tjetër mu po më bënin mund dje keq dhe kjo gjëja nuk më zhduk. Besoj se më kanë ndihmuar ndonjë gjë vetëm sa më ka prishur punë. Dhe unë si njeri emocional, pa tjetër, shumë e ndjeshme, unë drydha u bëra, ndjesh shumë keq për atë pjesë. Kënga titullohet Faj, për qëfar ndjesh fajtore tani që eksperienca ka përfunduar? Faj quhet kënga sepse na kanë bërë me faj, po i vetëmi faj që ndjej është sa i përket mamit tim, që ajo duhet përballonte çdo gjë vetëm, ajo është e lodhur, e dëmtuar, shpirtërisht, sepse ka sakrifiku shumë për mu, edhe që gjithë kjo situata të bëj edhe të përjeton të aqë keq, ajo është faj vetëm për ndryshe, unë nuk kam bërë asë gjë gabim. Që, mami ka da shumë herë që të dalësh, pasi ke dalë, ke folur me mamin, vërtet ka pasur momente që ajo ka menduar që bën mirë Triksa ta lëri në këtë moment lojën, jo, online mami, shkruar që mami ka dashur që unë ta përballoj vetë lojën time dhe ka pas momente shumë të vështira të mia aty brenda. Mund të them nëse njëtë kam pasur vështirësinë më të madhe kur kam humbur babin dhe në varrim unë kam qëndruar në këmbë të mia kur është bërë gjyqi i famshëm. Unë aty si jam që do të në këmë të mijat, edhe ajo gjëja më shduk shumë e pa drejt. Ai, mund të them, ka qenë akoma me i vështirë se sa kur kam humbur babin. Mënyra se si jam gjykuar, mënyra se si më kanë kërku logari për diçka që unë realisht nuk isha bërë asë një hap gabim. Isha si, do më thënë, konfirmimin, Donaldi më ka thënë gjitha të herë që unë e di mirë se qëfar po bëjë, jo vetëm mua, po gjithashtu dhe gjithë banorët, gjithë kemi qenë on the same page, të njëjtën faqe, dhe unë që ndoqa zemrën time, unë që dashurova, nuk ishte faj dhe më thyen, gati më thyen. E sigur të shë nuk të kanë thyër, e sigur të shë gocat e forta dhe gocat me karakter të forë, gjithë mund të përbale në jetë me sfidat më dha dhe gjithë mund të përbale me njerës të cilë do t'i kundërshtojnë haptazi. Është krejtësisht normale dhe unë mendoj që është një sfidë që ti e kalove me sukses, duke ndjekur zemrën tënde deri në fund. Do të ndrosh me ne? Po. Kështu që shkëputemi për pak në publicitet dhe rikthehemi sërish në Fan Club. Jemi rikthyer në pjesën e dytë.
Fan Club, ku sigurisht na është bashkuar në panel edhe një tjetër i ftuar. Ai ka qenë eliminuar nga shtëpia Big Brother të martën, megjithatë i ka çuditur të gjithë, duke qenë se rezistoi i fundit nga të gjithë ata që hynë të rinë në shtëpinë Big Brother, vi bëhet fjalë për Tam Bramën. Mirëseerdhe Tam. Mirësegjej, mirësegjej. Tam ke shumë kurë fjalë e të gjitha programeve këtë javë. Vërtet? Të kam parë kudo. Nuk kam dënjur në shtëpi edhe. Si të zhdukur, si të zhdukur kjo javë. Dhe ky interesim ka qenë madh, si ka qenë eksperjenca jote, njerëz që pyesin të ndalojnë kam përshtypjen. Po ndalojnë shumë, sinqerisht në rrugë, në lokal ku shkoj kur pi kafe tani. Por më shumë kam dënjur në shtëpi faktikisht, kam shijuar ato ditët me fëmijët, me nusën edhe nënën. Edhe është shumë bukur, sinqerisht. Por tani sot e tutje do i marr atë nektarin Big Brotherit. Tani, ke parë një çik se çfarë kanë thënë për ty? Kur pasha dikush folje Angel, tha, i tha Donaldit që shko të marrim tani, tha, se ndoshta qeshesh pak, tha. Nuk e di diçka të tillë më përmendja aty dhe mirë, këta në kuadrin pozitiv. Unë po, e kisha pozitiv, më shumë në njerëz që mund të kesh parë dhe të kam të njërë. Njërë jo, faktikisht, unë vetëm kam qeshur, e kam shijuar. Ti edhe njerë që u bërë me nerva, ne se besuam dot në konfliktin me Arbi. O, dhe për që mua të rekru bërë me nerva? A vashë të vashë? Ishte fillimi. O jo, dojna ka të drejtë se e bërë personaj të jaftë të pakto në meme, në kohën digital në Instagramin që ti e ke më shumë. E ti shumë të për meme. Edhe për ish punën e vetë, për veshjet, për Instagramin. Për një shmërin e flokve me Ilirin që ditën që hyre, si gjithë të thotë për ty ti esh personaj meme, shta i gjesh vete në meme, të bëjmë për të qeshur apo të ngrien dhe nervat? Jo, absolutisht e ka marë më shumë për të qeshur. Qesh, sa që i shikoj, kam shkarkuar edhe në telefon tani edhe, se jo. Kushtë të bërë më shumë për qeshur? Mua më bëjnë ato me Ilirin, për shumë në gjashmëria me Ilirin. E janë ca gjëra tjera. Janë ca gjëra, për shumë në njëme të... Ja, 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 ka në është të përësorë. Jemi në exakzisht, mos futemi në ato tema, por ndi që ti e bëjt kërë e fjale portaleve për një tjetër lajmë, një lajmë që lidhet në fakt me Exxonën, po shia që ishe kudo, në lidhje me deklaratën tënde që Exxona ishte qepur nga pas Donaldit. Po, shumë e vërtet. Unë pash një intervistë e Exxonës që ishte prekur pak nga kjo deklaratë, po unë thjesht atë që thash, atë që kam parë, atë të thash. Shikoja një Exxon që rrinte gjatë gjithë kohës me Trixën, me Donaldin, edhe në basë ikjes Trixës më bëri shumë përshtypje që ushtua më shumë prania e Exxonës me Donaldin. Dhe pas ta e thonte që pse më diskutojnë mua vetëm me Trixën, me Donaldin. Më kupton, edhe këtë e dëgjoj edhe nga tjerët, por edhe mu më binde shumë sy, se unë flia shumë vonë, pia kafe dhe në orën 12 natës, edhe i nuasja gjërat. Pa dashur ta që të keq kuptohet Exxona, unë e përshëndes, por atë që kam parë, atë thash. Që nuk ka pse ti ngeli atri. Triksa, a i ke parë ti të njëjtën gjë? Ke parë një afrimitet të Exxonës, ndoshta pak më tepër me Donaldin? Po, patjetër, pikpyetja më e madhe ajo ka qenë, që në momentin që ajo po rrinte me Donaldin, ndërkohë më thoshte mua nuk kam qëndruar me Donaldin prej teje, isha kështu, po qa do më shumë. Më bëri shumë për shtypje. Sepse pas daljes tënde më shumë, e pej që po rinte më shumë si kur mbushi atë dhe në rjetu komentua, që po bëhet, po kthehet në një triksa të dytë. Nuk e ka marrë aq seriozisht atë pjesë, po duke qenë se nuk isha më dhe i ka qëndruar afër deri një pikë shumë faleminderit, po që është, ka qenë pak e dukshme ajo pjesë. E kam vënë pak. Po mirë, okej, se ne jemi goca tash këtu. Realisht nuk do na kishte ardhur, mund të kishte ardhur keq. Ajo e dinte shumë mirë që Kështu që tash nuk është ndonjë gjë se po bëmë mos ta themi, ta themi mos ta themi. Kur shoqërohet shumë, edhe sikur një shoqja ime me atë personin kur unë jam më tani ndjeshin e mori keq ta vjen. Faktikisht, edhe unë kisha një siklet kur shikoja se një Kisha ta bobo se kem gjithë trikë, kisha gjithkohës, nuk kam dalë. Shikoja çdo komunikim me Donaldin, sepse ishin kështu, isha okay, se isha edhe nominim edhe do dilja. Edhe kisha gjithë kohës që e shifja që donte me marrë vëmendje edhe në situata që për shembull atë ditë isha zgjuar, kisha pa një ëndër shumë të keqe, edhe Monika po mundoi me më qetësu. Edhe ndërkohë një orë më vonë ajo ishte duke qarë, sepse ajo paska parë një ëndër dhe po mundoi me marrë vëmendje
Nuk e di. Tani, a mendosë është përqim se ne vajzat e kuptojmë në ajer. Po, ka qenë në besoj afeksionuar që për jashtë, se nga kanë ndjekër, nga ka pa me detaje. Sigurisht. Oja, këtë diskutimi që thot... Ndoshta edhe kishë kuptojmë, ndoshta nuk është. O, diskutimi që thot tani, në rjet ka dhe anën tjetër. Tan, ku është e keqja që ajo u ofrua si shoqe, kur personazhi ti, ku partneri e ti. Ajo vetë, kur e kishim këtu në studio, tha u kujdesa pasi, dhe unë e pyeta dhe tha u kujdesa, sepse nuk po pyes Trixën si e ka parë, po tani, pse duhet ta shikoje ti brenda me impulse afrimiteti personal? Mund të kishte bërë shoqen, ajo thot bëra shoqen. Ju gjenda afër, sa ishte vetëm. Shoqe nga jashtë pa njohur. Si, si u një pa aty. Thoni ju që 24 orë sa për 48 orë aty. Po mirë, pra shoqe mund të ishte me Ariolën. Po s'ka qenë ai shoqe me Ariolën sa ka qenë ato. Po ashtu njëtën gjë si me Ariolën e ka bërë dhe me mua. Unë në asnjë moment nuk i kam bërë distancë e zonës. Jo, nuk po diskutoj qëndrimin tënd fare. Po, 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 të njëjtën gjë ka bërë dhe me Ariolën, sepse Ariola në fillim e ka prit shumë mirë, edhe mbase thjesht ajo i ka bërë distancë ose mbase dhe Ariola është ndjerë si tani kur e ka pa aq afër. Ta mendosh. Është edhe gjithsesi ajo që është lexuar në rjet, në fakt edhe është shkruar pafund, është që ndoshta Exona duke sikur u fut brenda shtëpisë së Big Brother vetëm për t'i dhënë support Donaldit apo për t'i dhënë në një formë mesazhe Donaldit. Ti si e ke ndjer? Po, ajo pjesa më është duke e pa kuptim të ajo që do pim kafe për jashtë. Prit njerë. Hello? Nuk më pëlqeu dhe diçka shikoja Trixën që flinte gjumë aty. Edhe shikoja Donaldin në krahun tjetër që po bistedonte me Exonën. Ishte dy javët e para. Unë do isha bërë nerv, me thënë drejtë. Seriozisht, unë ndjeva shumë keq. Unë isha ushtria u çoja tash. Neve gocat, gjithsesi që të jemi, më fal që të më pres Arba, gjithsesi që të jemi shumë korrekt me Exonën, ne Exonën e kemi ftuar sot në program që t'i jepte mendimin e saj, nuk donte të ishte e pranishme, megjithatë është e lirë të ndërhyjë në çdo moment nëse dëshiron ka kontaktet e gazetarëve tan, po Arba. Jo, doja të thoja edhe ne gocat e kemi një çik të që nëse është një situatë e tillë ku na pëlqen dikush që është me dikë tjetër, ato që të paktën që tash nuk dua ta them këtu me dashja keqësi, por që mbase ndonjëherë është edhe sepse nuk duam të prishim punë, po mbase ndonjëherë është edhe sepse është mënyra e vetme që gjejmë për t'u afruar me atë personin, është që bëhemi shoqe me këtë gocën një herë dhe pastaj avash avash. Pra Trixa doli, Arba çuhet të bënte ajo, ku Trixa ajo duhet të rinte në divan. Me Tanin dhe me të tjerët nuk ka pasur kaq afrimitet. Do të thënë se duhet parë si një sinjal shkëput aty brenda. Intim, kur ajo s'kishte njëri tjetër, Trixa doli me tani s'ka qen, po nuk ka qen kaq e lidhur tani sa kemi parë programin. Po pra, pyetja e parë është pse u lidh me Trixën me Donaldin një herë që në fillim. Po, okay. Me ato i ngjiti? Do thuash. E gjithsesi një temë e cila është diskutuar shumë përgjatë kësaj jave brenda shtëpisë Big Brother është e paevitueshme, e sheh kudo në rrjetet sociale, bëhet fjalë për debatin e famshëm mes Angel dhe Donald. Ndjekim pak se çfarë ka ndodhur pas programit të së premtes mbrëma. Ata kanë diskutuar, ka vazhduar këtë debat dhe vazhdon ende të bëhet brenda shtëpisë Big Brother, kështu që rikujtojmë se çfarë ka ndodhur dhe rikthehemi për ta diskutuar në studio. Kush situatën penalizon? Debati e Angel. Çfarë ka pëlqyer për penalizon aty më? Kush është më rënd? Përmendja e tre njerëzve apo komplet gjëja që më ka ndodhur mua? Fenomeni është mashtrimi dhe mospagesa, dheqja nga puna pa asnjë lloj arsye tim, se nuk bëhet. Sepse më thanë do e bëjmë më vonë, do e bëjmë tani, do e bëjmë sot. Kush jam unë të diskutoj të drejtën? Ky që do të favorizosh Donaldin gjithë këtë gjë? Jo, jo, nuk dua të favorizoj Donaldin. Ti fute njerëz të tjerë, zemra ime. Ti fute njerëz të tjerë. Në një histori që nuk është jona, ti i re këtij djalit, do të dish i re edhe në qat, i the ti nuk je i famshëm, i e bër për të tjerë, gjë që ty kjo nuk të takon. As nuk flas fare që i kanë përmend njerëz të tjerë. Po çfarë po çfarë ishte? Po nuk e qenë drejt në këtë histori që ka hap. Le kush je ti për të na treguar mua dhe unë se duhet. Po nuk ka Po nuk ka kujt njëri tjetër. Është historia ime më. Historia ime me prindin tim ju erdhi keq, ndjet keq. Po kur tregoj një histori tjetër që më ka vrarë, se s'vjen keq. Çfarë të mbikej se ti shkon në një punë edhe po nuk kërkon një kontratë? Ti je nisë për të sensibilizuar gjën që të kanë bërë ty. Jo, jo, ti je nisë për t'i dhënë një dëm katil aty në jetë vetë. Po, po, por gabim shumë i madh që një artist që është 2 metra djalë ta zhvlerësoj një vajzë në pikën 0.5. O, shpiti ti kishe shumë të të gjitha, ordinere, këtu në sëndjene një fjallë, ordinere, tare ti zhvlerë një fjallë. Nuk duhet të ishte bërë kjo, pse? Sepse kemi artë të ngrim vetën në një nivel tjetër, jo të bastardojmë vetën dhe të amullim njëri tjetër në këtë kontekst. E një gjë më shumë. Unë s'ka njës asë dhe i lëgjë. Unë bëti moralisë në kose, po kaloni në adeka në adeka. Jo, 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 j
dhe të bësh po të njëjtën padrejtësi që më ke bërë jashtë. Edhe pjesë tonë të gjitha këto gjërat i shikoj shumë të ulta. Do na ske dhënë kacidhe. Asnjë kacidhe. Je shumë e keqe. Si ke dhënë personi tjetër asnjë kacidhe. Ti po bëj Romeo për një gënjeshtër. Sigurisht është diskutuar shumë, është situata më e nxehtë e momentit brenda shtëpisë së Big Brother VIP, unë doja që sot mos të ndalemi tek çfarë ka ndodhur jashtë. Pra, askush prej nesh nuk mund ta di eksaktësisht se si kanë qenë situatat në të vërtetë, ne do të gjykojmë mbi bazën e asaj që shohim brenda, si kanë reaguar dy polet, nga njëra anë kemi Angel, nga ana tjetër kemi Donaldin, dhe se si kanë ndikuar ata të dy në gjithë klimën e shtëpisë dhe në lojtarët e tjerë, cilën anë po mbajnë dhe kush po përfiton më shumë nga kjo përballje e Angelit dhe Donaldit. Ermal. Unë, kur kemi qenë herën e fundit bashk, para një muaj në mos më shumë, kam mbrojtur lojën e Angel, por në këtë pik nuk jam pro lojës së saj, sepse edhe si ku me mua ta bënte me ty apo me Ivën, pra për të mos juri historisë, mendoj që në ekran dhe në këtë format nuk duhet të jetojmë histori të së shkuarës, aq më tepër që shkojnë në nivele të pagesave, të kontratave, vonesave, e aq më tepër që është akoma më e rëndë kur përfshihen personazhe apo edhe elemente të tretë apo të katërt. E shoh që rjeti është ndarë, e shoh që ka një dëshirë për të sjellë Dojna Ermali, po përfshi njëri tjetrin fakte brenda historisë, por mendoj që nuk duhet kishte ndodhur dhe imazhi i Angel tek Ermali të paktën, nuk po flas në publik, më është zbeur, nuk do e doja kur që në kuadrë të lojës, edhe nëse është bërë për lojë, se thuhet që aty tani do luhet me nervat për aq kohë sa ka mbetur dhe dy javë, nuk më duket e hishme që të shkohet në detaje ekstreme, në detaje që prekin edhe raportet pastaj personale, punën, koreksin, apo edhe ato që janë identitet për Donaldin, apo për Angel. Nuk duhet të ishte bërë, për mua në këtë debat ka humbur Angel, jo se jam me Donaldin, apo jo se jap Donaldit, por asë nuk duhet fare për mendimin tim, ta kishte nisur këtë luftë në nivele krejtësisht personale. Parba, ka dy momente të cilat unë duhet fokusohem ke kjo debat. E para kjo që thot Ermali dhe që është përmundur shumë që nuk duhet të sjellim histori nga jashtë dhe tjera tjera dhe dakord, Angeli me që di unë, me ajsa kam parun është përmbajtur dhe nuk e ka thënë këtë histori, por prap nga kraut tjetër ka shumë histori që kanë ardhur brënda, një sekund të mbaroj Ermali, ka shumë histori që kanë ardhur brënda dhe kur na duhet këto histori, dhe kur na interesojnë këto histori, t'i fusim brënda, kur nuk na interesojnë, themi pse përmunden këto histori. Tani, Angeli në një moment të caktuar dhe e shpjegoj herën tjetër në Prime, duke qenë në fundit në Prime, që ajo është prekur në momentin kur i është thënë që ti nuk ke njerëz dillok. Dhe tani, kur ke jetuar një gjë të tillë jashtë, ke hyrë brenda dhe ke thënë ok, e fshi sepse këtu brenda do jetoj atë që do jetoj, ke parë dhe nga personi tjetër që duket sikur ka një lloj dashamirësie kundrejt teje dhe ti thua ok, mund të ringrem një gjë tjetër, ka ikur, ka kaluar çka ka kaluar, dhe në një moment të caktuar e shikon veten që jo nuk është kështu dhe vetja të del jashtë kontrollit dhe mund edhe të ketë thënë një fjalë më shumë që dhe unë nuk jam shumë dakord që përmendi familjare të tjera të tjera. Por, po jo një sekond, a pastaj nga krau tjetër reagimi Donaldit, sepse kjo më prek mua pastaj si femër. Nuk është Donaldi, është shumë meshkuj të cilët, sidomos këtu në Shqipëri, duke thënë këtë fjalën se kaq është Tirana, se kaq është Shqipëria, se e diun kush je ti, se e din të tjerët kush je ti, kjo nuk është forcë argumenti, ky nuk është argument që përdoret, dhe për më tepër, për mua, mua më prek jashtëzakonisht, sepse është argumenti më i shëmtuar që meshkujt shqiptar kanë kundrejt femrave. Se Angeli ka pasur një jetë natë, se ka jetuar jetën e saj, se ka një jetën e saj private. Ky nuk është arkë, ky është kërcënim praktikisht. Dhe mbas saj që kam thënë në rrjetet e mia sociale, më kanë ardhur mua kërcënime të shëmtuara jashtëzakonisht shumë, sepse pra kam folur për Donaldin. E kupton do të thotë kategoria dhe pastaj futemi në pjesën e Luanëve të tastierës që ato punë bëjnë në Instagram, është për ta ardhur keq që ka ende njerëz të cilët shumë ndjeshme sepse unë shikoj Donaldin dhe Angelin, sidomos Donaldin. Këto ditë, domethënë ka shumë ditë aty brenda, është në stres automatik kur një Donald i cili thotë që un atë frazë i referohem faktit që ty të njohin në media, pra e dim se si kanë qenë tani Dojna, si kanë qenë punët e tua hapas hapi në media, por referohet çfarë thotë Donald. Tani këto konceptet që ka marrë mesazhe kërcënuese dhe tani që kemi më shumë senior në transmetim dhe un ka marrë qindra mesazhe sa shumë po mbështet Trixën edhe bla bla bla, domethënë shqiptarët dhe njerëzit parazitar që rinë online do të kërcënojnë ty dhe mua. Po mua nuk më qenë fare tani të thuash që meshkujt dhe femrat,
Donaldi dhe Angel nuk përfaqëson as meshkujt shqiptar, as femrat shqiptare. Ata të dy janë aty libertar. Në formatin që janë dhe përpara gjithë tyre shqiptarëve, Jo, më thua, kjo rasi bën Donaldi përfajson me shku qiptarë, fare, Donaldi përfajson Donaldi. Shikon, janë në një pozit mes të dyve, ju janë dakord dhe me të dy, janë dakord me këtë diskutime dhe unë nuk duaj që të bëjmë një diskutim gjinor, për mua fjalët nuk kanë lidhje me gjinin. Fjalët kur janë të rënda si për gratë dhe për burat. Angeli lëshoj një fjalë të rëndë dhe duhet mbaj përgjegjësinë që ti kur godet me një fjalë të rëndë mund të mbarësh mbrapsht një fjalë të rëndë. Nuk po justifikoj që Donaldi bëri mirë që tha atë që tha. Për mua, nëse unë do kisha qenë në vend të Donaldit, i pash një moment Donaldi duke ditur si është Donaldi unë për mendimin tim si opinioniste ka një defekt shumë të madh, ka një defekt që është futur me zemër, luan me zemër dhe mendon që unë do dal çuni mirë deri në fund. Nuk mund dalësh çuni mirë nëse ti po mendon që ta ruash këtë vajzën dhe duke menduar që ta ruash këput një sharje shumë të rëndë nga ajo që ke pas ndër mend. Mua më duk sikur Donaldi donte ti thoshte nëse ajo e akuzoi që ti njihesh për njohjet, për je njohur për shkak të lidhjeve të tua, Donaldi donte të thoshte diçka të tillë, mendoj që ta kursente, mos të thoshte, do ishte shumë e drejtë të thoshte po dhe ti njihesh për ato gjëra dhe i vjen rrotull. Jo po të shohim në Google, jo po të gjithë e dim kush je ti që janë insinuata që janë shumë më të rënda se sa të thoshte. Që këtë Iva e kanë dhurë për gjithë në ditën e parë, ata që ditën e parë kanë lëshuar që të flasun apo të flasësh ti. Për mua ishte një debat që mund të ishte evituar, por po ta marr në kuadër lojë. Po dua ta zhvesh nga të gjitha këto sepse janë shumë të rënda. Na intereson shumë dhe pozicioni i lojës. Shumë të rënda që ne të merremi kush është paguar, ku nuk është paguar, nuk ta merrem dot atë. Më duket që është prekur. Nuk është histori kjo që më duket ashtu. Shumë deklarata të tjerë janë ka marrë të gjithë dim që është gjuar në një tjetër kaq të prerë me thikën, nëse ti futesh në një format të tillë dhe të shton që të lësh jashtë gjëra në një moment caktuar, sidomos në atë presion psikologjik loje, ty dashur pa dashur do të vinë edhe ca ndjesi që mund të kesh nga jashtë. Qëse më intereson ai është me Ai është më interesuar. Nuk i kam ndjekur shumë, si që tash me vëmendje situatat, gjithçka që ka ndodhë, pak di, po di të them që sa i përket Donaldi nuk është natyrë që të provokon që të nisi gjë, ai ka marrë një provokim që ka filluar gjithë debati, ndërsa Angelin e kanë thënë edhe te Prime, deri një moment unë e kam justifiku duke mendu se ishte protektive ndaj shoqes time, po do me thëmë për mu, po ajo ka, që para se dilja unë, ka fillu të luaj me situata të sulmon në pikat dopta, edhe në fix tani dy fajti dyja. Do me thëmë janë ca batuta që si ka për ti ndot. Nuk i ka për ti në dot. Që edhe këto pjesë në rritëve të googlojnë, të njofi, të bërë, edhe këto nuk ka për dhjetë. Angeli për mua, po taj gjykoj vetëm si loj, Angeli në fillim këtë loj e ka bërë me Ilirin, shkoj deri në një pik, u bë faktor brënda shtëpis, kryoj deri në një farpike një pol të tret, e bëri me Ilirin, nuk mund të shkonte deri në finale duke që në armike Ilirit, se u tha që u tha, unë gjider një farpike, Iliri është natyrë që e përbalon sulmin e kemi par krejt ndryshe, tani Angeli duke par, duke që në për mua është një vajzë jo vetëm e zgjuar, po dhe e mëndshur, duke par se si reagoj njerëzit, në një farpike e ndryshoj lojën, u bëve, kjo ndodhi dhe për shkak të dashuris, të dagësit, ishte e but, dhe afër finales, mendoj që Donaldi është një target shumë i mirë në këtë rast, për të luajtur. Gjë ka bërë dhe me mua, disa ditë para se dilja nga shpia, po përdorte Daxin, që ajo ishte gjëja më e sigurt, gjëja më e sinqert aty brënda marrëdhënia ime me Daxin sa njëri të afër me kisha, dhe në momentin që ajo tha që okej, unë do dal me Daxin sepse kishte frikë se do dilte ajo, po mundoj me eq vëmëndjen nga ana vetë dhe po luante me situatën time me Daxin, me ndjenjat e mija, edhe që aty kër e kuptova që okej, kjo për e përdor këtë situatë
me msulmu mu, me mdjer mu keq. Aty, sepse ajo është një lojtare, që nuk jam aty, sepse ajo është një lojtare shumë e fortë, dhe unë e kam thënë këtu, dhe tani e them, por... Kush po e përballon më mirë, Ermal, e di pse është lojtare e fortë, sepse ajo tani po ushtron edhe në vimësi të lojës, betejën e aleancave. Ne pam presionin që u bën ndaj Beniadës, që tha s'kam bërë presion, ndërkohë videot u transmetuan e pam të gjithë, dhe duan që Beniadën në këtë mes ta mbaj o pranë qendrimit të saj, ose pranë Donalit. Ndërkohë që Beniada me atë paqen që ka brenda shpirtit dhe mendoj që kjo është arsyeja pse ajo simbolikisht inshallah dash Zoti edhe e fiton, po simbolikisht është fituesja, sepse në këtë mes jo domos duhet të mbash një aleancë për të vijuar ose jo lojën e Angelit. Presioni që i është bërë Trixës për Daxin dhe presioni që i është bërë Beniadës për qendrimin, më duket thjesht fakti që ajo është një super lojtare dhe në atë qendrimin e vet. Jam i bindur që e ka kuptuar që ka devijuar në këto raportet personale. Megjithatë ka patur dy lëvizje shumë të forta. Duhet të thënë që ka patur dy lëvizje shumë të forta Angel këto dy javët e fundit. Kishim situatën me Ariolën, e diskutuam javën së kaluar në Fan Club, situata me Ariolën, momentin që ajo dhuron udhtimin dhe pranon ajo të hap kutinë e Pandorës, mori shumë pik. Madje Iva e cilësoi që për mendimin tim tha, mori biletën, biletën e ja dhuroi dhe në këtë rast ajo kemi situatën me Donaldin. Do të thuash aty që është, nëse ti do ndjek, është vetëm të paktën komente, Donaldin e ka dobësuar dhe e ka dobësuar shumë. Ka shumë shqiptarë që janë shumë të ndjeshëm ndaj kësaj çështje, sidomos te pjesa pagesës, mos pagesës së rrogave, dhe çështjen e Donaldit apo figurën e Donaldit, ajo qëllimi të saj për nëse e ka bërë për qëllim, ja ka arritur plotësisht. Nga ana tjetër, shoh dhe banorët e tjerë që po përpiqen të përfitojnë, dhe kryesisht është Monika. Monika ka dy ditë që është duke u futur në frontin e Donaldit, duke mos qenë dhe Donaldi në nominim dhe Monika do doj të marri vota për në finale, është duke kërkuar vota nga mbështetësit e Donaldit që të marri dhe ajo biletën për finale. Kështu që për mua është një pjesë shumë normale loje që ata me këtë do luajnë tani. Pra dashë pa dashë, Angela e arriti qëllimin, e krijoi skemën në shtëpi pavarësisht se ka shkuar në limite personale dhe për të njerëzores. Dojna Mema e bukur e botës do të bëj një pyetje ty tani. Jo, në fakt isha te tani. Faleminderit Dojna. Nuk foli dhe nuk dha një opinion për këtë çështje, po tani. Angel shuat që i agravon situatat, i hedh benzinë zjarrit dhe di shumë mirë të luaj faktikisht, po s'më vjen, domethën, i hodhi benzinë edhe nuk duhet Donaldi që të fliste. Po dhe me ty luajti një moment me nëmba të tua. Se flasim gjithmonë për lojtarë, flasim për çështje emocione. Ka një viz të hollë, më falë tani, më baroje se. Nuk më pëlqen që të përmëndet një situatë që ka ndodhur shumë komorë për para. Në dhe nëzduhet të ndodhë të e gjë. Absolutisht. Ishte si Tokja, Tokja 2. Jo, ka një vit të hollë që ndani individ nga të qënit lojtarë. Sepse unë jam i bindur që po të vazhdojnë do hapim barkun prapa të brënda, do hapet në i tem tjetër, pra, derin finale, që është. Dhe tani, duam edhe të themi që është lojtari mirë, s'është lojtari mirë, po në momentin që këtu pastaj kalon nga historia e lojtarit, kalon pak në personale, nuk ka një kufi kaq të qartë. Ajo po i kuaj njëri është. Është po ai njëri, kështu që në momentet caktuara sigurisht mund t'i shkasi dhe një gjë që mund t'jetë personale ta kaloi pa dashur në lojë, sepse meqense po themi që Angel është e zgjuar e mençur e tjera, nuk do shkonte të arrinte deri të prekte të tilla limite, nëse do kishte menduar vetëm për lojën, do gjente një mënyrë tjetër. Por fakti është që dhe gjërat e saj personale, dashur pa dashur, i përfshihen në këtë lojën që po bën. Sigurisht është një vorbull e madhe Big Brother VIP dhe unë jam dakord me ty Arba që nuk ka një vi shumë të qartë në atë pikë se ku ndahet loja me personalin, duke qënë se të gjitha ta dhurojnë spektakl, dhurojnë për diçmërinë e tyre 24 orë, në 7 është shumë e vështirë ajo via ndarëse. Me gjatë në do të kemi mundësi ta diskutojmë edhe në pjesën dedikuar YouTube-it këtë çështje që është shumë e nxehtë për momentin, do të shkëputemi për pak nga Fan Club, por do të rikthehemi në pjesën e tretë me një... Nuk po ja u them, po ja u lë surpriza, ashtu si që ishin të bukura surprizat e të premtes mbrëma. Shkëputemi kështu. Si tjetër i lirë të atjene... Ngriva. I dashur nipi jonë Donald, të përshëndesim nga Vlora, Gjyshrit, Barjami dhe Lumëturia. Të duam shumë, me ti ndihemi krenarë. Realisht nuk e prisem, unë kam një marrëdhënie fantastike me të dy, me gjyshin. Janë realisht imazhi atyre figurave të gjyshit dhe të gjyshes, atyre figurave të ëmbla. Muzika.
të televizionit Top Channel ka vendosur të të bëjë një surprizë të jashtëzakonshme. Ti do të kesh një apartament të ri, të madh, gigant. Me poni! Arba, nuk e pyqë si erë poni, e kam njofur. Angel, do mbi kesh të zhgënjej sonte. E di që ti nuk e prisi blindën, pa i ka ardhur për ty. Do mërzit është me vërtin që mëse do kisha ardhë tani dhe me crown ti më të fyër, do me thamë. Mëse mërzit e imi shumë mirë, imi shumë krenarë për ty. Po qaj që po qëftu që po fletë, që ti po fletë në televizor. A me thënë që mësë qaj më. Si duke të taksi. Shumë të një. Sigurisht pa i hequr asnjë presje të gjitha surprizave që ishin shumë emocionuese, shumë të bukura. Surpriza dedikuar Ariolës, apartamenti që i dhuroj Top Channel, mbetet ajo që asnjëri prej nesh nuk e dinte që kishte nevojë. Realisht, kur kemi parë gjithë jemi përlotur, ka patur një reagim të menjëhershëm në rrjete dhe ka qenë një nga momentet më të bukura televizive edhe më të ndjera, duhet thënë absolutisht në televizion. Si t'ja ndukur, Arba? Surpriza njëra pas tjetërës, do mos ajo Ariolës. Pa tjetër e Ariolës ishte shumë prekse, shumë njërë zakonisht. Nuk e di, unë u preka për gjitha gjërat bashkë, para për fëmijët që ishin aty që ajo të akoj për e partë të tre, pastaj dhe kjo surpriza tjetër, nuk e di, do me thënë, unë mendoj që në të moment është okej, për mua mbaroj Big Brother i kaqë në të shumë për. Në fakt shumë veta e panë si finale. Dhe Ariola, pavarësisht se nuk të thamë... Ishte një moment shumë i bukur kur Donaldi i thot, ishte momenti kur Ariola po dilte nga shtëpia, edhe i thot banorve që kjo dalja ishte dalja e parë që nuk është se nga mërzit dhe ajë shumë, ajo po dilte ka një shtëpia të jashtë. Po e ti gjova, po ta mama tha, ta mama shtu. Nejse, dhe kur u kësue, pas taj praf, në fakt mërë një keqë u kësue praf, thash... Por që gjithsesi, shumë e bukur çdo gjë, shumë emocionuese Ariolës, edhe Donaldit. Unë preka edhe për Donaldin, kur dëgjoj zërin, sepse ishte ai momenti ngriva, dhe kur i foli gjyshi, që sapo e perceptoj që ishte zëri gjyshit, nuk e di të me thëmë. Edhe që tensionoj atë situatën, që erdi direkt pas një debati shumë të shumëtuar. Do me thëmë, pavarësisht të gjitha gjërave që unë, ka shumë gjëra që s'jam dhe akord me Donaldin, po për shumë bulkur e shumë, kur e pash në atë moment, e bëj një lojë asocimi me Tim Birë, do me thëmë. E kupton se është i vogël ashtu, dhe kur e pash aty që u prek, thash ma, nuk e di të me thëmë. Është shumë e fort loja atje, është shumë e fort versioni atje, nuk e di, nuk do doja t'isha aty. Triksa, kam përshtypjen që kur të vi momenti, duhet të shkosh ti t'i takosh gjyshrit e Donaldit, se si të dhe Arbana nuk e lën shpinë, se kam frikse a vjedhin. T'ja ruaj. Po, shumë emocionuse dhe pa diskutim surpriza Ariolës njerë. Ajo është një mamë, është një... Femër shumë e fort edhe gjithmonë e kam respektu për gjithë sakrificat e mdhaja që ajo ka bo për fmitë edhe produksioni me atë surpriz më shbo zemra male dhe më shgzu zemra si për mamin tim, njësoj dhe për Ariolën. A e prisi që do të kthehej Ariola brënda shtëpis? Pra që ajo do të pranon të kthehej pas asaj surpriza është madhe? E prisja, ishte një rukëtim që normalisht do e qosh dhe në fund që ofce është e shkrujt me që ajo të këthet dhe i qëlloj bileta e fatit ka bërë shumë mirë. Edhe pa tjetër fëmijet të presin bashkë me motrën e vetë, është se ju mos të jetoj dhe risa tjetë ajo eksperiencë. Gjithashtu edhe Donaldi më përqenë shumë se sa... i përjeton e sa dashuri gëzon për gjyshrit e vetë, jam emocionu bashkë me të kam... Nuk e vinim në dyshim këtë nga tri, që ti ishe emocionuar shumë nga Donaldi, tani. Surpriza e Ariolës, jashtë masë e bukura, edhe
Un kam ndenjur një orë duke biseduar me Ariolën kur isha brenda, dhe më fliste vetëm për familjen, du të paktën që të kem një shtëpi, të kem shtëpinë time, tham. Flisnim gjatë vetëm për këtë gjë, dhe kur e pash aty, u emocionova shumë. Jashtë masë, edhe më bëhet shumë qefi. Shumë, shumë, shumë prekse, dhe me fëmijët, me Chelsea-n kur e nxori, edhe kur e tha dhe Arbana pasaj që ti ke një shtëpi, një apartament. Mishi kokër. Ashtu, ashtu kemi qenë të gjithë. Kurse me Donatin pasaj... Pasur lidhjen që të pak të në shqiptarët e kemi gjënë më të shtrejnët, më të madhe, familje në një shtëpi. Nuk kemi fare, jemi qovë dhe përshkak të shkuar, të jetesën me qera, e kemi sikur jemi në derë të botës. E quaj, dhe kemi... E kemi shumë të rëndësishme. E kemi shumë të rëndësishme. Jemi një popull që kemi shumë të rëndësishme shpinë. Dhe një nën si Ariola, me një nën me ato që ka kaluar, është gëzimi më mathe dhe absolutisht surpriza më e bukur që mund të ekzistonte, që arriti qëllimit, Big Brotherin e saj e strafitoi, duke pasur një stres tani për familjen e saj, dhe unë në këtë rast ndihem tre fish mirë, sepse gjatë gjithë këtij programi, nuk e di nëse e ke kapur Dojna, ka pasur një moment të vetëm, unë e mbaj veten sikur nuk kam çeduar në asnjë moment dhe nuk kam lëshuar në asnjë moment ndonjë simpati personale. Jam munduar që të jem e drejtë me të gjithë dhe në një moment më ka shpëtuar në YouTube. E mbaj mend diçka në YouTube dhe kur po flistim për spektaklin kam thënë një frazë aprofesionale dhe kam thënë që për mua do duhej ta fitonte Ariola, që të kishte një shtëpi për fëmijët. Pra, të për kauzë. Shkova për shkak të kauzës, shkova për te lojës, për te spektaklit, dhe tash që kjo grua e meriton, si grua për të pasur një stre për fëmijët, dhe jam shumë e lumtur që ajo e mori këtë shtëpi dhe le të themi e çliroi edhe finalen, dhënia e kësaj dhurate kaq të madhe, tani kemi një lojë të vërtet. Nuk mund të themi në asnjë moment që leta marri ajo Ariola sepse Ariola si duhet, leta marri nëse e meriton, leta marri Liri, leta marri Donaldi, leta marri Benjada, Angeli, kushdo, Monika, Sarova Monika, kushdo që e meriton dhe bëllojën dhe arin të preki zemrat e gjithve, po pse jo ta marri dhe Ariola, kjo është batut tani, se i duen këto lekët dhe për ta mobiluar, apo lekët e finales, letë vazhdoj, të e mendova kur i thana, do kthehesh, a nuk do kthehesh, sa po sigurisht që do kthehesh, sepse finalja ndër të tjera dhe nëse nuk fiton ka pages, ajo shtupi duhet mobiluar. Më duk një finale, në fakt, ka qënë një spektakl plot me emocione, a thua si kur jetuam finalen, ishte kuruar e gjitha me doza shumë të nda surprize, kështu që ishte fantastika. A ma kishim edhe ponin për Benjadën të nda. Pon ishte, unë, kur tha Arbana, kemi një nga këngëtarët, fillova me rasë, ajo ka disa, se është bërë virale e zakonisht, po ishte edhe shumë e bukur hyrja e ponit, edhe ajo me shumë doza emocionesh, për vërtetuar edhe njerë atë që këta kanë thënë gjithmonë dhe thonë që aty është një aventur tjetër, unë me Tanin edhe në Bekseq për të ore, qëfar ndodhë, do futen vitin tjetër, vetëm të aprovojit do danë, sepse emocionet që ndjenë me sa duket janë vetëm unikale në atë shpirë. Jemi gati disa njerës e kemi thënë këtu që duat të futemi dy ditë për të parë orë qëfar ndodhë aty brënda. Dy ditë është shumë thjeshtë, është thjeshtë për të gjithë qëfar ndodhë aty brënda, por dhe poni tha diçka që më duket e ka thënë dhe një nga banorët e rinj që ka dalë, Ekzona, më duket jo tha që ata kanë diçka në sy, kur unë i shoh, e tha dhe tani Triksa, si kur të luten me sy, që qëfar pëndodh, qëfar pëndodh jashtë, është diçka që... Ajë për ata që tani po bëjnë 4 muaj, duan dhe që të bëjnë, tani unë e di që ju jeni shumë të mirë edhe me shumë zemër, po duan të bëjnë edhe që informacion, dhe bëjnë ato sy qëka të këshu që të marrin dhe informacion më shumë. Ne jemi shumë të mirë, ne po në masakrojnë tani, shtë të kjo, mua më preku deklarata e saj, kur tha i pashqi po më shihni në sy të gjithë, dhe mu kujtuaj që na e ka thënë dhe Ekzona në studio që u futua dhe ishin të gjithë duke më parë në studio. Po sigurisht ai ishte muaj aty. Që edhe Triksa kur thotë që ajo na e thotë, edhe juve ja kërkoni këtë informacion që thotë edhe Dojna. Aty brenda më mirë të mos kesh informacion. Unë e kisha kuptuar edhe që në fillim kam thënë nuk du di asgjë, sepse realisht çdo gjë ndikonte për keq. Ne thjesht normalisht sapo kishin ardhur banorët rinë dhe ne kemi qenë shumë të afrushëm.
edhe në base... I luteni, pra dhe ju me sy, ju thoni dhe ju me sy, na tre gotë që farpondotha të janë. Dhe që farë ishë interesantë? Personalisht jo, dhe ty të dha. Nuk doja, po ma dhanë vetë. Edhe tek elementi i shpisë, dojna më falë, kam shpirtë. Shumë interesante që undezëm pra pa lertë detajet e garës dhe të lojës. U përqafuan, lotë të gjithë qam nga shpia, po ama i liri e njëllë filluan prap me diskutimet për pritë, se s'ka ndonë në GF-e, kjo e fitoj Bigun e vetë, po pritë se shtëpia është me madhe se qmimi i vetë Big Brother, pra edhe një dhurat që të gjithë dhe nga bashkoj dhe s'ka diskutime për këtë, prap ndezi alertet e lojës, të Iliri, të Angel, për të Donaldit me batut. Të Iliri, një dhe më tash, alertet e lojës ishën shumë interesante dhe kur Arbana i thotë që vendos një qmimin ati që mendoni që do të dalë nga qmimi më i ullet në qmimi më të lartë. Ndodhën ca situata, cilat ne do të kemi kohë të diskutojmë gjëre gjatë në premjerën e cila pas pak do tjetë në YouTube. Unë duat e lidhe me njerë tani me të Valvania Radion, aty nga pret Ksenia. Ksenia, për shëndetje. Je bërë shumë simpatike, si gjithmonë, si çdo të diel. Faleminderit shumë, edhe ju, jeni bërë shumë të mirë, Sofi, Dojna. Po ti ku na shena, sheti apo ja fut kështu kot? Po ju pash pak më parë, ndërsa po ndisha transmitimin live. Beatrix saj që është bukura e dheut, Iva gjithashtu, dhe në fund, speciale Ermal Peçi, dhe Ibrahima. Po, si më le Arba Gramon? Jo, më e përmonda ishë në fili marë. Mirë, të parë. Mirë, u tregova unë e pak kujdeshme. Ma lërë me këto deklaratat e alkoholit dhe tjetës natës se jemi serios. O, të amam keqëm. O, fillove prap ti me këtu mua bed. Mos në hapë debatë. Vajzë për shpi nuk kam dalma. Të lutem për mbau diskutimit me Dojnën. Kështu që Ksenia, rikëthejemi të kërjetet sociale, sepse sigurisht që Ermal Peçi ka gjithmon, duke që nëse është një prej miqve të tu, ka gjithmon gjyra për të diskutuar në këtë studio, por ne këtë herë do të përmbahemi vetëm tek ajo që ka ndodhur në rrjetet sociale, kështu që na trego. Do të përmbahemi tek tre sondazhe që ne kemi bërë në rrjetet tona sociale, për të vjuar më njërë me të parin, vazhdojnë debatet mes Angel dhe Donaldit, dhe si pas jush, kush ka të drejt, 28% kanë thënë që ka të drejt Donaldi, dhe 52% kanë thënë që ka të drejt Angel. Nësa duket, Angel ka më shumë përparësi në këtë sondazh të bërë. Kemi një përqindje, 4% shumë e ullët, pra janë aty është një tematik shumë e zjarë. Pra, debati Angel-Donald, Arba japim 52% publiku i rrjeteve sociale të drejt Angelit. Pra, është 4% si për janë aty, letë themi, me njëri tjetërën, dhe sigurisht që luajnë, po orë pasore luajnë. Po, tjetër sondazh, Ksenia? Debati për... Dhe në lidhja për sëri me këtë debat, Angel Donald, sigurisht që edhe Benjada ishte viktim e këti debati dhe në fakt ka patur edhe komente nga vetë banorët. Si gjykoni komentet e banorëve ndaj Benjadës, të drejta ose të gabuara, 29% kanë thënë të drejta dhe pjesa tjetër 71% kanë thënë të gabuara. Me sa duket, Benjada është me favorizuara dhe me pëlqyera nga banorët. Nga vetë njerëzit, kështu që ajo gjithmonë është e favorizuar edhe përqindja është me lartë për të. Duke cikur ndë njerë të gjithë bjenë dakord dhe mos rjetët sociale me figurën e Benjadës, e cila është e vërtetu gjënë në mes të këti debati mes Donaldi dhe Angel. Po, sondajë i tretë, Ksenia? Dhe sondajë i tretë ka të bëj me finalistën e dytë. Ne jemi shumë kurios për mësuar se kush është finalistja e dytë e Big Brother Albania VIP. Kush me ndoni se do tjetë finalistja e dytë është pyetja që ne kemi bërë. 84% kanë thënë Benjada dhe 16% Monika. Me shumicë votash Benjada, me ndojë që mund të jetë finalistja e dytë. Por kjo vetëm përsa përket sondajit që ne kemi bërë. Dhe të të presim deri në fundatën e ardhshme për mësuar se kur dhe tjetë finalistja. E drejtë, kjo sondaj gjithmonë e rikujtojmë i referohet vetëm rrjeteve sociale, që do të thotë nëse ju dëshironi të shihni të preferuarën tuaj në finale, votoni në 56666, për ju që votoni nga Shqipëria dhe për miqtë nga Kosova, 55099, Falënderit shumë, të përqafojmë fort nga studio e Fan Club, do të shihemi të dielën tjetër. Falënderit, ju përqafoj gjithë. Edhe në ty.
Jemi në fund të Fan Club edhe për këtë të djelë, unë dua t'ju falenderoj. Ermal Peçi, Beatrix Ramosa, Itam Brama, Arba Gramo, në sigurisht Iva Ticho, por do të qëndroni aty, sepse përfundojmë kështu këtë program për ishë por andisht nga ekrani Top Channel, por ne do të vjojmë të jemi ekskluzivisht në YouTube për të diskutuar çështje të tjera. Për shembull, zgjedhjen që bëri Monika për të shkuar me Benjadë në këtë nominim për finalistin. Pse, kur fillimisht e cilësoj si më të fortën e shtëpisë. Këtë dhe shumë të tjera do të diskutojmë në YouTube. Ne do të shihemi ndërkohë të dielën tjetër, deri atëherë mos harroni fjalët që thua në vesh, dali në shesh.